Politika si e majt edhe djath është në kriz, por ku konsiston kjo kriz dhe është zgjidhje centrizmi? Filozofi Agon Hamza jep këtë këndë vështrim. Kapitalizmi quet ekonomi, apo treg, sepse ideologjia soj ka një tes gëgja inteligente dhe tash më jo të let për, uh, uh, për ta luftuar. Ajo shkon konë, kështu disi, E gjithë ishtë isteria njërzore është përpjekje për të gjetur formën adekuate e cila përpufet me natyren njërzore. E kjo u gjetë dhe tashmë u realizua në sistemin kapitalist. Një po kjo shkërën e një tutje. Si pasaj, gjdo përpjekje për të ndryshuar ma edhe minimalisht koordinatat të gjëra të funksionimit të kapitalizmit konsiderohet dhe etiketohet si një hap drejt gulagut apo terrorit. Ku sot? sëtë? e majta është në pikën e saj më të dobët, më impotente. Qka sot konsideruot apo kualifikohet si ekstrem i majtë, për shemblë Bernie Sanders uh, apo AOC, uh, në vitet e 70-a konsideruot si qender e djatë, për shemblë uh, në raport me shtetet uh, Skandinave, uh, apo me Fransë, në Gjermani, e tjerë. Në anën tjetër, dhe uh, këtu fillën një paradoks tjetër interesant, uh, kapitalistët më inovativë, sot si Bill Gates, Bill Gates Elon Musk, por edhe disa të tjerë flasin për të ardhmen uh, socialiste si e vetë një mënyrë për të shpëtuar shëqërin nge njëzore nga katastrofa teknologjike apo uh, varfria apo tjera. Të më dhonë, kemi një socializm që përgaditit nga klasa kapitalizme. Kapitaliste dhe unë besoj uh, thelsisht që nëse kapitalizmi dëshiron të arruaj vetë vetën, atëher ajtë dëmos dëshmërish dhe duhet të duhet të bëhet apo të jetë uh, socialistë. E majta është në kriz, jo vetëm në nivel të programit, ideve, të organizimit e tjera, por në fakt kriza e saj fillon qysh nga ambi e saj. Qka dhe të thotë sot të jesh i majtë? Uh, praktikisht mund të jesh gjithë shka. Sot të majtë janë nga Edi Rama e Erion Veliaj në Shqipëri, deri të Evo Morales në Bolivij, apo Maduro në Venezuelë. Do me thonë, që nga shërtorët e oligarkëve si qifti Rama Veliaj, që përndysh e ambër pakrasusht më të djathë se përdoja për e shkret, e deri të qifti Madur i Morales dhe Lineras, që në përmjet të transformimit të ekonomisë dhe shëqëris në Bolivik kanë zjerë nga varfria miliona njerës. Agoni është interesant dhe ka një mendim të thell edhe të e provokus, sepse sigurisht është një ndër filozofët, një ndër kontribusit, ndërkomtarisht, mund të them, të filozofis prej generatës re një ndër më të mirët, dhe është ndërë që e kemi një shqiptar që kontribuan në filozofin në nivellet tila, me tekste, me botime prej më prestigjozeve, ka ka për një fenomen interesant. Nga një anë, Kapitalizmi është sistemi i cili kam bjetuar vetëm duke mohuar vazhdimisht vetëvetën, pra duke u rinovuar. Kapitalizmi kur nuk ka qenë dogmatik dhe nuk ka përqafu status kone, përveç se në periodën e fundit, në këto 3-4 dekadat e fundit, me neoliberalizmin edhe me përpjekje naive për ta qojëtur neoliberalizmin si një fundi historisë pra gjetën fundin e historisë edhe kapitalizme nuk ka nevoj të reformohet. Ma. Pra një sistem ka që ishtë dërvjelët, një sistem e cili edhe kritiku i ti mëj madhë, më radikal, do në Marksi e ka adhuruar kreativitetin e kapitalizmit për të vetë reformuar, për të sielë risi. Një sistem ka që shëdërvillët të mbahet në ujrat të ndenjura, me zorë, ka gjatë për një klike ideologike, si që janë neoliberalit, unë me ndëjë që është një mëkat gati vetë vrasës. Agoni ka drejtë, kur thotë këtu që gjdo përpjegje për reformim, me njëherë etiketohet në mënyrë banale, vulgare, paka shumë si ajo ndërhyrja e ati lobistit nga Kosova, i cili gjdo protest e qënë me njëherë prirje për luftë civile, kjo është që sharake, por edhe gjdo projekt për të reformuar një farë njërë kapitalizme, për të lëmuar cepat, për ta bërë më të jetushëm. Eh? Quhet me një herë bolshevizm, eh, rikëthimi kulakut, e tjera, e tjera, i përmend diagoni ato. Me gjitha të, eh, unë me ndojë që fryma e kohës e te kalon tashmë këtë, pra unë e shojë që edhe te ke djafta, neoliberalit kanë humbër terenin, dhe konservatorët janë ata që kanë marë për fatë të mirë eh, frerët e djaftës ndorë, dhe konservatorët gjithmonë kanë pasur një dimension skeptik në kapitalizmit, kam pas politika sociale, kam pas një prirje etike dhe morale, shpeshe religioze, po jo do e mos religioze, edhe civile, edhe komptare, dhe po ashtu të ke majta, edhe pse majta dhe temin në sensin spaku këtu të ne, po do shta edhe pak më gjerë, është me gjithat të jo aqë është dërvjellit, është pak më nga thët të reformimi vetë vetës, por edhe të ke majta besoj që do të dalin në prirë reformuse dhe e, një levizje prej kësaj qendrës të ujtë të ndenjër, prej këti moçali ku ka rënë e majta sot. Përse ripajtoj me agonin kër sot që e majta si termë është një thes aqë i madhë, sa që mund të fusësh brënda edhe emrat që e përmendi e dirama në rion velijaj. janë një turpit majtës, për mënyrën, jo se jo për jetën e tyre private, apo për mënyrën se si silën, po për mënyrën se si po i si kanë shërbyrë në një farë mënyre i krishtë asaj agendës neoliberale, forësimit të oligarkisë dhe dëmtimit të demokracisë, dëmtimit qytetarëve, dëpsimit të organizimit punëtorë e politike, shtë më Pra, e majtë ashtë termi gjerë, por brendat majtës, ashtu si brendat djathës janë konservatorët, edhe brendat majtës ka prirje që janë edhe më e, komptare pra patriotike, edhe më demokratike, edhe sigurisht më përparimtare. Teksa politika konvencionale dështon vazhdimisht i ja përgjigje për problemet e mprejta të shëqëris, momentum i shfrytuzot në mënyrë për herën më të shpesht nga forsat ultrakonservatore, të cilat pa e mëndje për brutalitetin i veprimeve apo mendimeve të vetak nashin në shumë raste andrat e shumë njërzve.

They are the ruling party. What they did a year ago, approximately, is they lowered the retirement age, they, they organized better, uh, uh, better, uh, better, how do you call it, foundation stipends for students and so on, better healthcare and so on. Even in Italy, this disgusting populist right wing coalition which rules now. They were the first big state which introduced some kind of very model but some kind of basic income and so on. So this is the tragedy of the left which you can see in United States when Bernie Sanders is now uh, is now depicted as the crazy madman Trump called him I think crazy Bernie crazy and so Bernie. on but look at his concrete program. measured by the standards of Europe half a century ago, it's a very modest social democracy. Sa i përket sa që thot, kjo është një vijimi a sa që foljëm edhe që edhe agoni a shtroji, me që janë edhe bashkëpontorë të dy, agoni e ka pasur mentor të doktoraturës, e, që është të janë shkështu, Unë e shoj që konservatorët në vendet të ndryshme të Europës, po edhe në shtetë dhe bashurat Amerikës, kanë qenë më të gudzim shëmë për të shuar për para politika sociale, dërko që e majta nuk gudzën, është e frustruar, është e kompleksuar, nuk gudzën që të bëj politika sociale, nuk gudzën që të këthejt të rënjët e veta. Unë mendoj që e majta duhet i shohë e interes dhe të mësojnë nga konservatorët në këtë rast. Pra nëse në Poloni, E, qeveria konservatore ndihmon e, familjet me shumë fmi, ajo është një politikë sociale në shumë e mirë, është një nga rësyet pse, sot lindin më pak fmi njerëzit, është edhe pasigurie madhe e familjes, është pasigurie në ratë parë ekonomike, një qift i ri, cili duhet të filloj të bëj fmi e kështu më radhë, në ratë parë ka problemi në strehimit, nuk ka ku strehohet, është strehimi shumë i shtrendë, ndërtohet shumë, po është pa aksesushëm, kredit janë shumë të shtrendëta, Pra në këtë moment duhet dora shtetit. Dhe konservatorit e djath, dhe po bëjnë shumë mirë, unë nuk i kritikoj për këtë, unë pajtoj me ta për këtë, dhe do bashkëpunoja me qepë me ta për këtë. Konservatorit e djath po nëzirin politika sociale shumë interesante. Një majtë e cila nuk mësën prej tyre, fajnë e ka vetë atyre pse nuk fitonë në bështetje populore. Nuk ka kuptim të kritikohet populizmi, nuk ka kuptim të kritikohet e djatha, për punët që i bën mirë. Unë mendoj që e majta dhe djalta nuk duhet të ashojnë me armisi njëra tjetërën, mendoj që duhet gjenë të rrenë për bashkëpunim, dhe duhet pareqesin projekte alternative, jo projekte armisore. Pra, uh, mendoj që për të mosë mbyllur kur historie, dhe historie nuk e mbyllim do të dhe po të duham, ka nevoj gjithmonë që të pareqitën rrugë alternative, ka nevoj për të majtë dhe për të djalta prirjet si neoliberalizmi, apo dhe prirjet të tjera që ka nardhë në moment të ndryshme të historisë, për mendimin tim janë një kërcenimi madhë për popujt, për shtresat e gjera, për qytetarët, po edhe për demokracinë. Pra nëse neve nuk e reformojmë dhëtë kapitalizmin, dhe nëse neve kemi vetëm një rrugë, vetëm një projekt, nuk kemi disa alternativa, po vetëm një, vetëm kështu dhe nuk ka tjetër, atëherë në fakt nuk kemi më demokraci. Demokracia është pikërisht të pasurit shumë rrugë. Dhe në një moment votohet një rrugë, e qeveria e cërë atë rrugë. Në momentin tjetër, në bas 4 vitesh, në bas 8 vitesh, në bas 12 vitesh, vjen një qeveri tjetër, e cila zjedh një rrugë tjetër, pra e këthen timonin. Nëse kemi vetëm një rrugë, atëherë partit janë të kota dhe janë vetëm një teatër, marionetash, por jo një demokraci, jo një pluralizm. Shpesh e sho si tendencë të në Shqipëri, e sho për shambu krej ministrin e, Edi Rama, e pash e, kur diskutoj që është e protestave në Tiran pas vdekjes së një të riu, vrasjes së një të riu, Klodian Rashës, mënyra se si e akuzoi protestuesit, si armisht popullit. Kur diskutoj që është e kufirit me krejsin, tha, gjithë kush që m'akuzon, apo që m'kritikon, është lumi në shëqërisë. Pra në një farë mënyrë ta paracet perspektivën si kur ka vedhe një rrugë, vedhe një mendim, dhe të tjerët nuk janë legjitim, të tjerët janë të përjashtuar. Ky është, nuk është monizm, por është një dëshirë për monizm. është një dëshirë perverse për monizm, e cila nuk është të shëndetshme dhe uh, mendoj që e majta duhet mësojnë nga e djatha, e djatha duhet mësojnë nga e majta, por kur të mos shuhen alternativat.